Tani, jati, Kristian Kelmendit, Aleksandri Kelmendit ndodhi në Shqipëri, kërkohet nga policia. Në Shqipëri ishte në kërkim dhe për të shpëtuar arrestimin nga policia shqiptare. Për kultivim të kanabisit, ka dalë në disa përgjime dhe për shkak të një urdhër arresti të lëshuar nga policia shqiptare, pra ai është jashtë territorit të Shqipërisë. I biri ka ardhur nga jashtë dhe bashkë me shokun e tjatit, bashkë me Marian Kolën, kanë shkuar të atakojnë në Prishtinë, ku ai qëndronte i lirë. Nuk është hera e parë, kemi plot raste që strehon Prishtinë. Kosova, edhe anasjetat Shqipëria për shtetat të Kosovës, shërben për këtë gjë. Dhe këta kanë shkuar të atakojnë Prishtinë. Simbas deklarimeve që i ka marë babajt, për Aleksandrit, e i këm ngull që shoku i vetë Marian Kolla dhe Kristiani kanë ardhur për të atakuar atë, të këshin kopa e atakuar, kanë shkuar në qendë tregtare, kanë bërë shopping, nëse shikoni, kanë parkuar makinën për balë një hoteli, ato janë foto që regjia mund në i vënd dispozicion më vonë, dhe aty nga time code i del që makina ka qenë parkuar në datën 29, pra kur ka ndodhur ngjarja, sepse nuk ka pasur rreshit borës, dhe në datën 30, në mëngjesin e datës 30, ose të mes natën, sa po ka filluar nga 29 të hynë në datën 30, ka filluar rreshit e borës në Prishtinë dhe makina, T-Benz me targat të Shqipërisë, ka qenë e parkuar. Por, pyetja që i kam bërë unë është, si është e mundur që Kristiani ishtë kthyer në Shqipëri. Dhe përgjigje ka qenë që policia e shtetit me një herë pas ngjarjes, dhe këtu vim të pyetja që më bërë ti, pse kanë shkuar te këta, familjarët e të ndjerit, pra e pashkohujkës, mes personave që kam patur si të temë konflikt, ose debat, kote e fundit. Kemi disa foto. Këto janë foto, pa. Kjo foto është, shikoni dhe time code-in që është sipër, kjo është e bërë në datën 29, në mbrëmjen e datës 29. Kjo është 2 orë masi ka ndodhur ngjarja, gati 3 orë masi ka ndodhur ngjarja në Shqipëri, pra në Shkoder. Benzi është ajo makina e tretë në radhë i parkuar, nëse shikoni para hotelit. Dhe në foton tjetër, që ta shikoni, është në datën 30, benzin e kini aty me targa A292, dhe është imbuluar nga bora, por gjithmonë këto janë të pjesa e alibis që japin familjarët e Kristianit. E Kristianit. Janë të gjitha provat, si pas tyre, Kristianit nuk ka qenë Shqipëri. Si u shkuat e Kristianit, ishte pyetja jote. Familjarët e të ndjerit kanë thënë që mes personave, cilët ata dyshojnë që kanë patur konflikt, është dhe shteta si Kristian Kelmendi, sepse si mbas atyre, a i ka patur një, nuk e di, mesaj apo biset telefonike, disa muaj para ngjarjes, dhe e ka qenë me ton në kërcënus. Ideja ka qenë... Ton kërcënus nga ana e Kristianit? Po, për problemin e një banese, e cila është shitur nga pashkohujka. Kjo banese në fillim u është dhënë, në simbas deklarimeve, sepse kjo është një gjithë që do të verifikohet, u është dhënë, i është dhënë familjes Kelmendi, më voni shkërkuar si pages për atë banes 30.000 euro, nuk është bërë pagesa dhe banesa shqitur nga pashkohujka. Dhe për këtë gjë, ka patur një, si them, konflikt mes të dy palve, ose një debat mes dy palve. Dhe për asaj kohë, edhe me sam kujtoj që më tha Aleksandri Kelmendi, që nuk i kam patur marrëdhënie mira, nuk kanë komunikuar me pashkohujka. Tani, në moment, mbas në gjarjes, mbas i ka marrë deklarimet e familjarëve të pashkohujkës, policia ka shkuar në banesën e Aleksandri Kelmendit në fshatin Trush. Dhe nuk e ka gjetur Kristianin aty. As babajnë e vetë, sepse thamë që ishte në kërkim. Ndërko, Kristiani është këthyër në Shkoder më vonë, në banesën vetë, më vonë, pra me alibin e tjati që a i ka qenë në Prishtinë, nuk ka qenë farat. Dhe në momenti që a i është këthyër, është vënë në dieni të faktit që banesa është bastisur nga policia, pra është ushtura kontrolë, dhe është vënë dispozicion policisë, për të dëshmuar që a i nuk është përfshirë në këtë ngjarje. Gjatë ekspertimit që ka bërë, gjatë marrjes provave nga policia shkencore, janë gjetur faktor plotësus në duart e Kristianit. Pra, faktor plotësus do të thonë mbetje të barutit. Mbetje të cilat mbeten basi ti ke qëlluar me armë, njëreshtë njëri nga variantet, basi ti ke përdorur elementet tjerë piroteknik,
apo pasi ose në raste ka bërë vaki edhe në raste kur mbajmë një radhë u ndalua një saldator dhe ati kishin mbetur mbetje të asaj. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.